Në emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Ne ndodhemi në muajin e madhëruar të Ramazanit. Në muajin që përveç emrit që mbart, që është muaji i agjerimit, por ai është dhe muaji i pranimit të lutjeve. Pra, muaji i lutjeve. Zoti i lartë madhëruar në këtë muaj na ka nderuar me përgjigjen e lutjeve tona gjatë këtij muaji. Saqë Zoti për rëndësinë e madhe që ka lutja, e ka vendosur tek ajetet që shpjegojnë dhe që na tregojnë gjykimin, urtësinë e agjerimit. Ku Zoti në ajetin kuranor thotë: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Zoti thot: nëse robërit e mi të pyesin ty për mua, thuaju se unë jam pranë tyre, i përgjigjem lutjeve të lutësit kur ai më lutet. Pra, let më përgjigjet mua dhe let më besoj mua me qëllim që të jetë në rrugën e drejtë. Ky ajet na tregon qartë për vlerën e lutjes dhe në mënyrë të veçantë në këtë muaj, ku Zoti Xhelle Xhelaluhu na nderon në këtë muaj duke na pranuar dhe duke ju përgjigjur lutjeve tona, sepse në këtë muaj është muaji i mirësive, muaji i begative të mëdha të pafund. Dhe nëse besimtari në këtë muaj lutet shumë, do të ketë dhe përgjigjen prej Zotit ti, sepse Zoti thot: nëse besimtarët pra pyesin për mua, tregoja atyre se unë jam pranë, i përgjigjem lutjeve të lutësit kur ai më lutet. Pra, Zoti Xhelle Xhelaluhu na ka nderuar në këtë muaj duke na pranuar lutjet tona dhe duke ju përgjigjur lutjeve tona. Zoti, profeti Muhammed alayhi salatu selam në një hadith të tij thot se Allahu është i turpshëm dhe bujar dhe i vjen turp që kur robi i tij i ngren duart lart nga qielli, t'i kthej ato bosh. Pra në këtë hadith, profeti na tregon qartë se Zoti i përgjigjet lutjes së lutësit. Kur ai i ngren duart lart nga qielli, Zoti t'ia kthej ato bosh. Saqë me një hadith tjetër, hadith kutsi, profeti Muhammed alayhi salatu selam thotë se Allahu ka thënë: "O robët e mi, sikur gjithë ju, gjinët apo njerëzit, i pari dhe i fundit i juaj, të tubohen në një vend dhe ta lusin Allahun dhe të kërkojnë prej tij çfarë dëshirojnë, dhe Zoti t'i japi çdo kujt atë që kërkon, nuk i pakson nga pasuria e tij vetëm sikurse ajo gjelpëra e cila futet në mes të oqeanit, a merr gjë me vete? Asgjë. Pra, pasuria e Allahut është e pafund. Do të thotë që ne besimtarët t'i lutemi atij sepse ai është kompetent, që në dorën e tij është e sundimi i çdo gjëje. Dhe pasuria e tij është e pafund që u jep njerëzve tij, besimtarëve tij, atë çka ata dëshirojnë. Dhe Zoti në ajetin kuranor neve na tregon qartë dhe na urdhëron që t'i lutemi atij, kur thot: "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Zoti juaj ju ka treguar dhe ju ka urdhëruar që ta lusni atë që ai t'ju përgjigjet. Pra, ky ajet Zoti thot: "Mu lusni mua që unë t'ju përgjigjem." Dhe ata të cilët tregohen mendjemdhej ndaj lutjes së Zotit, përfundimi i tyre është i keq. Sepse Zoti thot: "Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Ata të cilët tregohen mendjemdhej ndaj lutjes së Zotit,
ata do t'jenë pjesë e dënimit të Zotit dhe në të do t'jenë përhershëm. Pra, Zoti zemrohet nëse ne nuk e lusim atë. Kjo tregon bujarin absolute të tij. Siç thot profeti në hadithin e tij, kur thot se Allahu zemrohet nëse ne nuk e lusim atë. Që do thot e kundërta e saj, që Zoti kënaqet kur ne e lusim atë. Pra, ne ndodhemi në këtë muaj që është muaji i mirësive të pashtershme. Muaji i begative të pafund, që kërkohet prej nesh që ta lusim Zotin Gjelle Gjelaluhu, sepse ne kemi nevojë për të. Se vetë lutje do të thotë ti kërkosh Zotit atë që ti dëshiron, ose ti kërkosh Zotit që të largoj një të keqe që të ka zbritur. Dhe kjo lutje të shoqërohet me gjendjen tënde si gjendje e njeriut nevojtar për hallin apo për kërkesën apo për problemin që ti ke. Në këtë gjendje, njeriu i drejtohet me gjendje në nështrimi, me gjendje nevojtari ndaj Zotit për problemin që i ka. Sepse lutja është adhurim. Siç thot profeti alayhi salatu selam, ad-du'a huwa al-ibada. Duaja, lutja është adhurim. Dhe është gjëja më e nderuar tek Zoti, sikurse vjen në një fjalë tjetër të profetit alayhi salatu selam, i cili thot, gjëja më e nderuar tek Allahu është lutja. Pra në këtë muaj, Zoti na thot në Kur'an, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kur robët e mi të pyesin ty për mua, thuaj se unë i ndodhem, pra unë jam pranë tyre. Pra unë jam pranë tyre sepse Zoti Gjelle Gjelaluhu ndodhet pranë krijesës dhe afër krijesës tij, duke e parë, duke e vëzhguar, duke me diturinë e tij, pra me vëzhgimin e tij, Zoti Gjelle Gjelaluhu është pranë krijesës tij. Dhe është më afër se çdo gjë tjetër Zoti te krijesa e tij. Sepse Zoti thot në Kur'an, wa huwa aqrabu ilaykum min hablil warid. Zoti është më afër tek ju se sa damari i qafës. Pra do thot se ai është shumë pranë robit i tij. Pra çdo gjë që ai flet dhe çdo gjë që ai vepron, Zoti e ndëgjon dhe e shikon dhe e vëzhgon atë. Dhe thot Zoti, fel yestajibu, thot Zoti në Kur'an, prandaj ata Zoti ja pranon lutjet e lutësit kur ai lutet. Pra, do të thot që në këtë ajet na tregon dhe i diçka më qartë që besimtari i lutet vetëm Zotit krijuesit gjithësisë, sepse ai e meriton që ne t'i drejtojmë lutjet tona, sepse është kompetenti i cili i përgjigjet lutjes, sepse është i gjallë dhe kurrë nuk shuhet. Sepse Zoti thot në ajetin kuranor, Allahu la ilaha illahu el hayyul qayyum. Zoti është ai i cili meriton të adhurohet, sepse është i gjalli dhe që është vëzhgues me krijesat. Pra, i lutemi të gjallit që kurrë nuk shuhet. I lutemi të gjallit që kurrë nuk vdes. Çdo gjë përveç Zotit shuhet dhe vdes, sepse Zoti thot në Kur'an, kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Çdo gjë në këtë tokë, çdo gjë në këtë univers do të zhduket, vetëm se Zoti është ai i cili do të qëndrojë i përhershëm. Pra, ky është muaji i lutjeve, që besimtari e lut Zotin Gjelle Gjelaluhu të plot pushtetshmin, të plot fuqishmin, që dëgjon lutjet tona dhe është pranë nesh për t'i përgjigjur lutjes, nëse ne i drejtojmë duart tona drejt lart në qiell tek Zoti jon, Zoti do të na i pranojë lutjet. Prandaj ky muaj të shfrytëzohet me lutje, sepse Allahu na këshillon në këtë formë. Gjithashtu dhe profeti alayhi salatu selam na urdhëron që ne t'i lutemi atij, se është i vetmi i cili dëgjon lutjet tona dhe na i pranon lutjet tona. E lutim Zotin Gjelle Gjelaluhu që lutjet tona ai të na i pranoj dhe na drejtoj në rrugën e tij, në besimin e tij, në fenë e tij.